Si po ashtu edhe për mua, me zi komplit, javën e kaluar e ke pas me qenë në studio, mirë po nuk ishte mundësia, kurse sot kënaqësisht që të kam për të nduar shumë informacione me shumë nana, me shumë prindër, baballar, apo kujtëstar të fëmijëve që në këto momente na shohin, për me kuptu një pjesë shumë të rëndësishme të zhvillimit të fëmijëve, pra mënyrën e të ushqyerit. Fillimisht, ju përgëzoj për librin. Faleminderit shumë. Po duket shumë informues dhe na trego si lindi si ide. Ju jeni nutricioniste dhe ku e keni pa defektin apo mungesën për me sjellë një përmbajtje të tillë për të vegjlit? Si ide, realisht them ka lind të qysh mati, mirë po jo specifikisht për të ushqyrit e fëmijëve. Kemi pas shumë ideja tjera, mirë po duke po mangësinë dhe nevojën shumë jetike rreth të ushqyrit dhe mënyrën e të ushqyrit të fëmijëve, atëherë vendosëm së bashku me profesorin, i cili po ashtu është nutricist, vendosëm që ta bëjmë një ullë rrëfyes për nënat, për kopshtet, deri te mosha shkollore. Është libri po ashtu do thotë përveç që ka brenda vetes do thonë të procedura se si të ushqehen fëmijët, po ashtu ka dhe shumë këshilla që janë shumë esenciale, sidomos për nënat e reja. Kemi shumë libra në fakt që sjellin receta ose faqet ndryshme në rrjetet sociale, mirë po kjo ka edhe një përmbajtje më tepër, e quaj më të kompletuar, për shkak se tregon më tepër edhe jo vetëm për recetat, por edhe për mënyrën se për çfarë përmbajtje mund të kenë ushqimet e caktuara, me çfarë vitamina kanë përmbajtje këto ushqime, etj. Më duket që fillon nga nana shtatzone. Fillimisht fillon nga njoja e nutrientëve, siç janë proteinat, karbohidratet, yndyrnat, vitaminat dhe mineralet. Pasi që kemi pa shumë të arsyeshme të fillojmë nga këto, t'ju sqejmë do të thotë nënave ose në përgjithësi institucioneve pse janë të rëndësishme këto nutrientë dhe marrja e tyre në vaktet e duhura. Dhe pastaj ka kapituj të ndonjë ku flitet domethënë për mënyrën e të ushqyrit para shtatzanis, gjatë shtatzanis, dhe pastaj do thotë për fëmijët e grup moshave të ndryshme deri te grup mosha shkollore. E që një fëmijë me qenë sa më i shëndetshëm, është rëndësishme që nona të jetë e gatshme, të filloj të përgatitet dhe të hajë mirë apo të marrë vitaminat e nevojshëm qysh para shtatzanis. Sigurisht gungje, unë rekomandoj që çdo nën, sidomos nën e ri, duhet që ta paraprgatitë organizmin e vetë me nutrientë të nevojshëm. Nuk preferohet që të planifikohet një shtatzani kur ne nuk kemi thuajse një imunitet ose kapemi nga virozat të ndryshëm ose thjesht e ndjejmë që nuk e kemi organizmin të plotësuar me nutrientë të nevojshëm. Para prakisht të rekomandohet bërja e analizave që ta shohin do thotë se ku qëndron niveli kalciumit, i magnezit, ose i mineraleve dhe i vitaminave të ndryshme, dhe si rezultat i kësaj do thotë kur nëna e ndjen veten të kompletuar nga ana e nutrientëve, atë rekomandohet që të planifikohet një shtatzani, se vetëm atëherë do thotë kemi një shtatzani të sigurt, të shëndetshëm, e kështu me radhë. E kështu duhet të jetë edhe fëmia. Po gjatë kohës të shtatzanis, sa duhet me i kushtu rëndësi nëna kësaj periudhe nënmujore? Zakonisht në periudhën e shtatzanis, nënat e kanë të fiksuar atë idenë që do të konsumojnë për 2 vjeta. Që realisht nuk është e duhura ajo. Do të konsumojmë ushqime funksionale, ushqime që janë të pasura me nutritiv, po jo edhe të teprohet deri në atë pikë se thuaj se jetë të ushqy për 2 vjeta. Këtë kjo gjithmonë qarkullon që... Gjithmonë qarkullon, po kjo ndikon të thët edhe në mbipeshen ose stërngarkimin e masës djamore tek nëna. Mund të ndërshta me ndiku negativisht edhe në procesin e lindjes? Pa dyshem, që pastaj të thët shfaqet me një depresion shumë atë thilë të ato nëna që e shojnë të thët konstruktin e trupit ma ndryshe nga jo që e kam pasë. Mirë po, që ka duhet me pas kujdes që ashtë të nxanis, nuk është vetëm kjo. Duhet pa tjetër që të kemi kujdes që të gjushmangemi konsumimit të alkoholit, konsumimit të tepruar të kafeinës, mos diskutojna për konsumimin e duhanit,
e kështu me radhë, mirë po një kujdes tjetër i veçantë duhet të jetë edhe në përdorimin e frutave dhe perimeve. Pse? Se zakonisht nënat konsumojnë fruta dhe perime, mirë po nuk i pastrojnë shumë mirë. Pastrimi i frutave dhe i perimeve gjatë periudës së shtatzanisë duhet të jetë e domosdoshme, të ketë një kujdes të jashtëzakonisht të shtuar në mënyrë që këto nënat mos kenë pastaj pasoja dhe te foshnja e tyre. Kemi dëgjuar shpesh nënat shtatzane kur e arsytojnë veten për pirjen e duanit, kur thonë që sipas tyre është ndoshta më mirë me konsumu një cigare se sa me stresu fëmijën, sepse stresi që i bën ose vetë fakti që të mungon cigarja mund të më qenë më stresuese se sa konsumimi i saj. Si e shihni ju? Për këtë arsye planifikimi i shtatzanisë duhet të jetë për me planifikim që nëna paraprakisht ta përgatitë edhe psiqikën e vet që nuk duhet me konsumuar se si cigaren. Kur mund me largu për shembull stresin, ka shumë aktivitete si që është yoga, apo meditimi, ose të lexuarit libra që aty ne ju pëlqen dhe këtë formë ndalohet dëmbërja tek foshnjët. Ka shumë nëna që gjatë takimit me to kanë tregu që kanë konsumu shumë duhanin dhe në këtë formë nuk ju ka bë dëm foshnjës. Mirë po, pasojat nuk janë ndoshta të vreshme qysh në lindjet e parë, por shkojnë, fëmija ka imunitet të dobët, ose është e zbehun, madje përthitja e hekurit nga ata fëmija shumë e vështirë, e kështu me radhë. Ka pasoja që vinë ndoshta gradualisht, mirë po gjithmonë duke pas parasysh ose duke pas një bazë. E ajo një ndër bazat mund të më qenë edhe konsumimi i duhanit. Nuk rekomandohet dhe asnjëherë nuk justifikohet, as nervoza, as stresi, as asgjë. Sepse shpesh e shohim që edhe e arsytojnë veten në një farë forme në këtë mënyrë. Ai sa lexova pak, thuhet që një nën duhet të ushqehet mjaftueshëm me hekur, me ushqime që përmbajnë hekur dhe vitamina të ndryshme, janë të rëndësishme shumë për një nën shtatzane këto. Sigurisht që hekuri, kalciumi, do të thotë janë dy prej elementeve ose mineraleve të cilat harxhohen shumë më shpejt gjatë shtatzanisë. Për këtë arsye rekomandohet që të konsumojnë produkte të cilat janë shumë të pasuna, mirë po çka është e rëndësishme, duhet që të konsumojnë produkte të tilla të cilat kanë ta shoqërojnë me vitaminën C, pasi që vitamina C është një vitamin e cila ndihmon për thithjen maksimale ose ndihmon për fitimin për organizmin në mënyrë maksimale. Për shembull, nëse konsumojnë mishna, pa tjetër duhet të shoqërojnë me perime, për shembull brokul ose vizele, po pse jo të mos e shtrydhin edhe një liman sipër, për arsye se vitamina C ndikon në mënyrë të jashtëzakonshme në marrjen maksimale të aty në nutrientëve që ka ajo pijat. Nëse veç e shfletojmë librin me njerë pas shtatzanisë, dalim edhe shumë se ku për dalim të kapitulli i radhës, ku na fletë më tepër për ardhje në jetë të fëmijës, po besoja për jo. Mirë. Dhe kjo periudhë sa është rëndësishme dhe me qëka zakonisht balafashon nonat, kemi shumë vështirësi të gjithonja, po besoj që dikush ndoshta nuk ka mjaftushëm. Zakonisht kjo periudhë po ashtu e ka dhe stresin e vetë me kënënat, pasi që shumë nëna balafaqon me mungesën e qushtit të gjirit. Mirë, në këto situata rekomandohet që të përdoret qumshti formull, mirë po të shohë, domethënë, në mënyrë maksimale, të stimulohet me një farë forme, mirë po nëse realisht hiç nuk ekziston mundësia, atëherë rekomandohet që të kalohet të qumshti formull. Pastaj vije deri te mosha 6 mujore. Po, është kjo mosha kur fillon fëmija të ushqehet, mund me përdor ushqime? Po, në këtë mosh fillon që fëmijë të ushqen me masë të ngordë. Mirë po qëka është e rëndësishme, nga kjo mosh fillon edhe kultura të ushqyrit, ku të fëmija instalohet mënyra të ushqyrit. Shpesh herë nënat janë ato të cilat, sidomos të këfëmijet e parë, janë ato, që themi ato manjakët që kujdesen në mënyrë maksimale, stresohen shumë, po në këtë mosh rekomandohet që këta fëmi të marrin ushqimin në dorë, nuk ka lidhje nëse
e bojnë rëmuj për rreth, mirë po në këtë formë fillon edhe njoja me ushqimin, për shembull laramania e ngjyrave, dhënia e ushqimit me ose konsumimi i ushqimit me dorë të vet, edhe mësohet edhe shprehja e gëlditjes. Shumë mirë. Po a duhet, si duhet me bo për zgjedhjen e ushqimit tek fëmijët? Shpesh e refuzojnë, do të thotë një ushqim që është shumë i shëndetshëm, shohim shumë nëna që këmbë ngulin shumë bën me ushqim në atë formë, por fëmijët e refuzojnë. Realisht fëmijët janë ata të cilët marrin mësim në mënyrë të vazhdueshme nga nënat. Nëse një nën nuk i konsumon vet ato produkte, nuk ka se si ti instaloj tek fëmija i tyre. Pra shembull konkret dhe shembull më i mirë është vetë nëna. Sepse ka shumë nëna që në mënyrë absolute nuk e durojnë aromën e brokolit, ose në marë shambull vetëm brokolit, në mirë po konsumimin e avokados, e frutave të tjerë, ose ka edhe të atila që thuaj se nuk konsumojnë në mënyrë absolute fruta apo perime në baza ditore, e atër si mund është me instalu të fëmija jotë një edukat të tjilë. Që fëmija gjithmonë janë ata që bëjnë që fashohin. E kemi ndoshta shpesh kemi probleme dhe më dyshje, mënyrat e ushqyrit shëndetshëm dhe mënyrat e ushqyrit ajo tradicionalja që me cilën jemi rritë. Qysh mundemi me usqasë në këtë rast në mënyrën e të ushqyrit tek fëmijët? A duhet të afusim në menyn e tyre, në shujtën e tyre ushqimin tradicional tonin, që hoat në përkuzhinat tona, apo duhet të bëjmë një mix edhe me ushqime tjera që janë shëndetshme që shumë pak i konsumojmë, sepse nuk mundemi me thonë që në gjithë Kosovën familjet përdorin brokolin këtë rast, me qenë se përmendëm shumë, apo dhe avokadon. Gonxhe, në gjithë mund kur flasmi për këtë situatë, do të me pasë parasysh që do të më marë parasysh fakti që ku është rritë ai fëmijë ose ku është rritë në prindrit e tyre dhe ta bëjmë këtë farë miksin mes tradicionales dhe asaj të ushqyrit shëndetshëm ose modernas. Për shembull, në kohën kur ne kemi qenë, kuinoa nuk ka ekzistu. Dhe po ka ekzistu thjerëzat, bizelet, e kështu me radhë. Pa dyshim që kemi në tradicionalin tonë, kemi shumë produkte ose kemi shumë receta të shëndetshme. Një për recetave të shëndetshme që është fasulja, kur rekomandohet që të zihet me qepë këtë rast dhe të mos hudët sasi e vajt mirë, po as sasi e biberit, që është në formën tradicionalit, të modifikohet pak dhe pa dyshim që është super e shëndetshme për shkak të përmbajtjes së fibrave e kështu me radhë. Kur jemi te tradicionalja, duhet me doje mos që të mos i ikim shumë tradicionales, mirë po të fokusohemi dhe të marmi matë miren për i tradicionales dhe të bëjmë kombinime. Dhe në këtë formë, dhe thëtë, nuk është që kemi dështu shumë edhe në shije. Pasi që fëmijët janë ata të cilët janë njerëz zakonisht të sinqertë, ata o e duan, o nuk e duan. Dhe kjo është arsyeja që ne duhet që përveç ta zgjidhemi produktin që është mjaft i ushqyeshëm në aspektin nutritiv, ta zgjidhemi një pijatë që po ashtu është e zbukurume me ngjyra, mirë po jo ngjyra artificiale, dhe në këtë formë ta involvojmë fëmijën në gatim dhe pa dyshim që ka me qenë e sukseshme edhe mënyra e të ushqyrit të fëmijën. Sa ka me qenë më atraktive dhe më e kapshme për një fëmijë me hongër një pjatë kur përgatit bashkë me nonën, për dalim për fëmijëve tjerë që veç i sërvohet ose ushqyrit nga nonën? Gjithmonë veprat tona janë ato që fillimisht duhet me u pëlqyer nga ne. Kjo ndodhë dhe të fëmijët, kur fëmija veç e gatu një pjatë ushqimore, nuk ka shansë ose janë rastet shumë të rada ku e refuzojnë atë pjatë. Ma dje ka raste kur i involvojnë edhe antarët e familjes që me shumë entuziazëm, që shefe one ku më gatu, provoje. E shumë të gabushme mënyrën kur nënat preferojnë të gatuajnë veç vetë. Është shumë e domosdoshme dhe shumë jetike që fëmijët të involvohen në gatimet të kuzhinave. Atër dhe fillon edukata e mirëfillt. Definitivisht. Këto që po i flasim dhe shumë atë për ekzistojnë edhe në këtë libër, e një kosisht sa jam duke shfletuar shumë dhe shumë plane nutritive. A mundesh me na i tregu, me na i shpjegu paka shumë për shikustit tonë, sepse e di që mundet me zhru shumë kureshtja në këtë ras tek prendrit e fëmive. Njësa prej planeve nutritive, ta zohen prej moshës ndoshta parashkollor, atër kur fëmijët
fillojnë veç të ushqen më masë. Planet të cilat përfshien brenda librit, janë plane për shembull krahasuese mes qirdheve private dhe qirdheve shtetërore, mirë po edhe janë planet të cilat i kemi vendosur edhe vetë ne çka është e duhur. Planet nutritive zakonisht janë ato të cilët duhet të jenë të personalizuara, mirë po kur flasim për institucione siç janë qirdhe të ndryshme ose ato parashkollore, atëherë duhet në kontekstin e përgjithshëm të jetë një menu ushqimore shumë e larameshme me nutritiv, po njëkohësisht do thotë të jetë edhe alternative. Pse alternative? Të mos jetë vetëm një menu, po të jenë 1, 2 ose 3, ku fëmiu mund të bëjë përzgjedhje, mirë po çfarë do përzgjedhje që mund të bëjë, atë rezulton që të jetë e pasur me nutrient. Esenca jetike është që një nutricist ta bëjë një hartim të një plani që është i pasur me nutrient, po një kusisht jetë edhe alternativ. Një pjata, dyta, po e tretë, e cilën do që e përzgjedh fëmiu në gabon. I folëm shumë prindrit, nonat, baballarët në këtë rast, apo dhe kujdestarët, po kujt tjetër i shërben ky libër? So është i nevojshëm një libër i tillë me qenë në institucionet tona? Dhe nuk e di se sa mundim me pas informacion një lloj të krahasimit të mënyrës së ushqyerjes në përqendrat tona, qoftë private apo publike. Në libri, përveç që ju shërben prindëve, nënave të reja, ne kemi menduar të thotë që të fusim edhe informacionet që ju shërbejnë në institucioneve siç janë qerdhet, institucionet të cilat përfshihet mënyrat e ushqyerit ose ligjërohet mënyrat e ushqyerit, qoftë aty para universitar dhe universitar. Me pak fjalë, është një uzus shumë i mirë i çdo kujt që intereson mënyrat e ushqyerit në respektivisht të kategorive të fëmijëve. Pediatrave të ndryshëm, do të thotë është libër që kemi menuar në një kontekst të përgjithshëm. Nuk jemi fokusuar vetëm te nënat, mirë po jemi fokusuar te institucionet, respektivisht institucioneve parashkollore, qerdheve e kështu me radhë. Dhe si është duke funksionuar ky komunikimi ju i qoftë me prindrit, me mësueset, institucionet? Libri kur është botu, fatkeqësisht kanë qenë në rrethana pandemie, nuk kemi shumë shumë i bë promocion përveç rrjeteve sociale. Mirë, po pavarësisht të në rrethanave, është prit mjaft mirë. Mund të themi që kemi pas shumë institucione që kanë shprej gatishmëri me bashkëpunu, qerdhe po ashtu, e mos flasmi për numrin e nënave të cilët në mënyrë të vazhdueshme kanë shënuar në rrjetet të mia sociale dhe ma kanë kërku librin. Tuk e marë parasysh gjithmonë rrethanat që kanë qenë. Mirë, nëse veç që kanë interesim, atër mundën besoj me të kontaktu edhe në Instagram apo në Facebook, si Mimoza Dragacina e gjeni kështu dhe mundën i me kërku me porosit online, do shtatë të tjesë shpeti edhe në librarit Kosovës, keni ndonjë plan të tjilë? Po, besoj që tashtë me qenë se veç e kemi kalu atë kohën e pandemis, të themi thojza, sigurisht do të shumë se cila librari do tjetë ma bashkëpunuse dhe pa dyshim që do e ofrojmë dhe këto librarit. Mirë, Mimoza, të regona pak për periudhën e hullumtimet. E keni realizu së bashkë me profesorin Gafurt Gjabiri, të regona sa ka qenë e fështirë me hullumtu, me ditë se që ka i përshtatët. Ju sigurisht e kuptoni dhe e dini shumë mirë moshat e caktuarat fëmive, por sa i përshtatët një kosisht dhe një familje, dhe një institucioni me hartu një plan nutritiv si këto plane, shumë plane që kemi brenda libret. Realisht, kur flasim për metodën e hulumtimit, është një punë thuaj se 2-vjeçare, jo intenzive, vlen me theksu, që e kemi bo së bashku me profesorin dhe i kemi nda. Për shembull, kemi marrë shumë hulumtime që kemi bo të shumë nutricionist dhe autor të ndryshëm, ku jam përfshi për shembull pyetje dhe përgjigje të shpeshta që i ndëgjojmë për prindve, ato e kemi pas shumë jetike që të përfshihen, pa dyshim rregullore të miratuara nga organizata botërore e shëndetit, që e kemi pas po ashtu shumë të rëndësishme që të përfshihen brenda librit, pra me pak fjalë hulumtimi ka qenë shumë sfidus, mirë po kur kemi mërritë rezultate, na ka jetë dhe të një lojkë knatësie, e cila fakti që është mirëprit, të të kaqë mirë dhe në periuda pandemike,
pa dyshim që na ka bo me mendu që shkon një punë që ja ka vlejt. Mimoza, faleminderit shumë që ishe sot në studion tonë, me të vërtetë në këto momente po ndihem shumë e lumtur, shumë e kënaqshëm që jeni në studion tonë dhe besoj që është shumë pikpyetje, shumë prindër në këtë rast apo edhe kujdestar të fëmijëve, besoj që kanë marrë informacione mjaftueshëm edhe rreth mënyrës së ushqyerit, por edhe këtij libri. Dhe ma mërë mendja që do t'ju letësot dhe atyre për dishpia, janë veçanti prindërve të rinjët që mundë me qenë në një lëmsh në ato filimet, kurve që kuptojnë që do t'kenë së shpeti një fëmi në jetë. Gondjet, falenderoj ty posaçërisht për hapsiren që ma dhe, me bo prezentimin e këti libri, sigurisht falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Unë s'po e kërkoj librin se ma iret më tha. Ashtu që ka marrë, ka mbetë 7 zonë. Njëherë jam okej, Mimoza, kur të këm pjane. E patme me shumë skepticizëm, e që keni një largu. Ishim gjitha kolegët edhe kur e dëgjumë këtë fjallë e Mimozës, jo, se du. Kërkur s'po e do librin, po më fakt sërë që ti dojmë fëmijët, ishte tjeshtë një shakoa. Një shakoa që ashtë. Me pas një fëmijë, shu që kur është koha e duhur, du të me pas të gjithë librin e Mimozës. Shumë suksese dhe urojmë që së shpetit kemi libra tjerë. Do shta dhe për të rritë. Nuk projekte i fundit, kemi dhe shumë projekte tjera të cilët janë në mënyrë të jarëzë kënshme, të domosdoshme për njerëzit. Në përgjësi për njerëzit, sepse ta shkovët mund dhe që kemi fillu me mendovat pjesën e shëndetit tonë dhe mënyrën e të ushqyrit, shu që është rëndësishme me pas me dëvërtet këshila ideale dhe jo të ljupim gjitha ndenë në rete sociale dhe të jenë vetëm pjeshtë propozimet të dikuj tjetër, por që të konsultohemi me profesionist. Shumë fajnë dirët edhe njerëzit. Fajnë dirët nga jo. Mirë është koha ta shta